Pra nuk zgjidhet gjë sot. Un nuk besoj se do zgjidhet gjë. Do ketë një përcaktim kush do jetë ai që është formal dhe kush do detyrohet të gjejë një rrugë tjetër, por kjo është shumë pak. Kriza e vërtetë jona nuk ka mbaruar. Ne jemi në thellim të krizës. Sa kohë shkojmë verbtazi të dy palët, jo vetëm Berisha dhe Basha, se unë i fajsova të dy dhe po i fajsoj edhe një herë të dy, por që dikush të hapi rrugën politik, ose ikën me vetdije, se kupton që bëhet pengesë për forcën e tij politike, si Berisha, ashtu dhe Basha, për copat e tyre, dhe për gjithë partinë që u coptua, ashtu dhe ata që shkojnë nga mbrapa, dhe na e shesin si zgjidhet vetë me Berishën, apo si zgjidhet vetë me kthimin e Bashës mbrapsht. Ata që mendojnë këtë, jam i bindur që e din që nuk është e vërtet. Dhe ai që e shërben helmin për ilaç, ai nuk ka vend në politik. Ai që e di me vetdije që nuk është zgjidhje Berisha, nuk është zgjidhje Basha, dhe vazhdon të mbështesin njërin apo tjetrin me shpresën se do bëhet deputet, do ketë një shans për karrierë, do dalë të flasë në emër të një grupi më të përcaktuar, më të përkufizuar, ai shet helmin për ilaç. Sot Shqipëria nuk ka nevojë të di kush është kryetar opozite. As kush e ka vulën. As e çfarë vule të re prodhon pala që do ta humbas shancin e vules. Nuk ka interes këtë shoqëria. Shoqëria do projektin e opozitës. Dhe projekti i opozitës është: prodhojmë ne dot një alternativë më të mirë se Edi Rama? Në këto kushte? Në këto kushte unë nuk e shikoj, sepse unë shikoj në protestën e sotme. Dhe unë mbështes zhollë protestën. Sepse çdo protest i shërben pluralizmit dhe demokracisë. Sa do e dobët, sa do me numrat vegjel, edhe një tek pull. Edhe madhe shërben, për edhe vogël shërben. Ajo që unë përfitoj nga protesta është egzistenca e rezistencës në pushtetit. Po kjo është njëra gjë. Rezistenca në pushtetit është një gjë e lavdërushme, e admirushme, po e pamjaftushme. Ajo që ne na duhet është të propozojmë alternativë për ballë pushtetit. Dhe alternativë për ballë pushtetit nuk mund të prodhojmë dot në qofse ne kthejmë mbrapsh në fotografitë e vjetra të para 15 vjetëve dhe 20 vjetëve. Sepse nuk mund tjetë e shkuara jone thellë, zoti Berisha, tjetë e ardhme, as e shkuara jone mesme, zoti Basha, nuk mund tjetë e ardhme. Dhe unë fajsoj përsëris, jo vetëm ata të dy, unë fajsoj ata që sot i rinë nga mbrapa, mënyrë shumë servile dhe mundohen, me vetdijet plotë se ku përshkojmë, ti thonë opinionit, kjo është zgjidhja vetme, jo nuk është zgjidhja vetme. Ka nevoj për një projekt bashkus. Dhe unë shpresoj që kriza të shtojnë numrin atyre që e kuptojnë që nuk kemi zgjidhje. Dhe Gatilli, jeni gashën kandidoni sërish nëse mbas të vendim gjykate, ka i që do marri vullën, për të qetësuar gjithë gjën, do hapit një herë zgjidhjet? Nuk besoj që me vullë dhe pa vullë në njëri për tyre hapi rrugë. Asë njëri nuk hapi rrugë. Sëpse gjithë avancimi tyre ka qenë egoizm, i papërmbajtshëm dhe luft për të mbajtur pushtet mbi opozitën. Për ata që ndoshta se kuptojnë këtë fjalë, ka shumë pushtet opozita. Ka shumë pushtet real opozita. Por, kjo opozit që ka të pushtetin real, i mungon pushteti vërtet që duhet kishtë opozita, pushteti moral. Sot protesta kërkonte mbyllin e ciklit politik të Edi Ramës. Nga kush? Nga zoti Berisha dhe zoti Meta, që kanë mbyllur nga dy herë ciklin e tyre politik. Pra nuk mundet ata që kanë mbyllur nga dy herë ciklin e tyre politik. Si duket ky bashkëpunimi Berisha-Meta? Është një, në Partinë Demokratike, kushdo që e njeh Partinë Demokratike, di që ky është një bashkëpunim shumë i sforcuar. Po në bazë, si është pritur? Në bazë është më e sforcuar, se në pjesa elitare dhe është më racionale dhe më e hapur për të kuptuar si thua efektin e numrave të tjerave, por baza është shumë e frustruar nga bashkëpunimet të tilla. Dhe në qoftë se ndodh që zoti Berisha nuk e merr vulën që pret të marrë sot, unë do doja të hynte me do e mos në zgjedhje dhe do doja të hynte i pavarur. Më mirë, jo më me shtëpinë e lirisë. Jo me shtëpinë e lirisë. Pse? Unë po e përmarr si era emër. Iglicara në Durrës. Të gjithë e dinë që është demokrat, dy herë kryetari i partisë, dy herë deputeti i Partisë Demokratike. Nuk ka njerëz që nuk e lidh Iglicarën me Partinë Demokratike. Pra më mirë me atë që i takon sesa me një kombinacion që mund të jetë opozitar, po është aksidentalisht opozitar. Nuk është opozitar me zgjedhje. Është opozitar se largoi Edi Rama në 2017. Po ta mbante Edi Rama, do rinin akoma me Edi Ramën. Nuk ishin, nuk hynë në garë si opozitar, hynë në garë si pushtet në 2017. Dhe opozitar me vendim është tjetër, dhe opozitar që të detyron dikush tjetër, është diçka krejt tjetër.